Për të folë për spakun, quhet që flasim ne. Më tonë fletë ti, flasë unë, fletë Brisida. Pse flasim ne? Sepse ne nuk kemi pushtet. Ne mund të flasim për spakun sa duan dhe nuk intimidojmë asnjë nga ata prokurorët. Natyrisht mund të amërzisim dikë, por nuk intimidojmë. Kush po e sulmon spakun? Kush mund të sulmoj spakun? Sot në Republikën e Shqipërisë, një njeri, është, le të themi, mund të jetë 2-3, po një është, tamam, që mund ta sulmoj spakun. Pse mund ta sulmoj? Që të sulmosh spakun, zotëri, duhet të kesh pushtet. Një njeri pa pushtet nuk ka çaj bën. E di që ne kemi vendosur shumë tagre, shumë mbrojtje, shumë i kemi izoluar nga kjo jeta, por mos harrojmë. Ata të spakut, prokurorët janë njerëz që kanë motra, vëllezër, kanë të afër, të cilët në fund fare jetojnë në këtë Shqipërinë që drejton Zoti Rama. Po sulmon Rama, po thua ti. Bravo. Tani pse po sulmon Rama spa? Pse, domethënë pse quhet që po sulmon Rama spa? Ose unë nuk e di pse po sulmon. Ai tha unë nuk e sulmoj. Jo, shiko, fakti që domethënë në momentin që thotë që unë nuk e sulmoj, në momentin që përmend fjalën respektin nuk më pra. Është ajo, është atëre. Në momentin që përmend fjalën sulmoj, në atë moment është duke sulmuar. E ke parasysh si ato mesazhet e Jo, ja vu në gojë, më fal. Ja vu në gojë të tjerët, ja vuri në gojë opozita. Jo, e bëri që në deklaratën e parë ai, që në deklaratën jo sot. E ka bërë që në deklaratën e parë. Tani pse po e sulmon, kush të arsyeja ajo cila është miza, unë nuk e di. Mund të jetë metodë komunikimi. Thjesht për shkak të faktit me që tani të gjithë po sulmojnë Spaku, po sulmon dhe Rama Spaku, edhe hajde tani të bëjmë një mishmash të madh aty në mendjen e publikut për të shpëtuar nga fakti apo nga akuzat publike që ka që Rama ka kap spak. Mund të jetë kjo. Mund të jetë ajo që thot Brisida që Rama ka marrë vesh sepse normalisht ai e di gjërat përpara se të ndodhin që spaku i është afruar shumë afër atij. Pra zjarri ka vajt aty afër. Kto mund të jenë disa nga arsyet. Pse quhet që po sulmon Rama spaku nëse sepse kur flet kryeministri, njeriu më me pushtet sot në Shqipëri, është i vetmi që ka mundësinë të sulmojë. Unë, ti, ne, nuk e sulmojnë dot. E deputetis e sulmon. Ska gjendor. Si e sulmoni? E sulmon duke intimiduar. Duke intimiduar. Pse? Sepse, vërtet, tash, prokurorët kanë mbrojtje dhe imunitet. Po, vëllai prokurorët nuk kanë mbrojtje dhe imunitet. Nëna e prokurorët nuk kanë mbrojtje dhe imunitet. As babai prokurorit. Dhe të gjithë... Qa presupozon ti? Qar mund t'i bëjt nënës vlajt babai? Jo. Presionet... Shikor, si bëhen presionet në Shqipëri? Ish nga puna, je mos jep një autorizim, mos jep një leje, mos jep një leje legalizimi, apo nuk e di se kush janë problemet që mund të ketë çdo njeri në Shqipëri. Që janë të shumta. Kështu që kur flet Rama për spakun, Rama nuk duhet të flasë për spakun. Flasim ne për spakun,